Ata që do të kryen praktikën e punës në bashkinë e Tiranës do të paguhen. Internshipi do të zgjas nga 3 deri në 6 muaj, sqaroi kryebashkia ku Erion Veliaj, gjatë certifikimit të 47 praktikantëve, të cilëve ju sugjeroi të krijojnë klubin e të diplomuarve nga ky projekt, pasi kështu zëri i tyre mund të dëgjohet. Ne kemi filluar një projekt ku ne paguajmë praktikat që studentët zhvillojnë në kompani private, po jemi shumë të gatshëm që ta konsiderojmë këtë për praktikat që zhvillohen edhe në bashkinë e Tiranës, edhe për të siguruar që përveç për zgjedhjet rigoroze të ketë edhe një kompensim që qoftë edhe për paratë e xhepit, të jetë më lehtë për gjeneratën tjetër të studentëve që do të vijë. Nëse do të krijoni një klub të alumnive, pra të atyre që janë diplomuar nga ky projekt, ne do kishim shumë interes që ta fuqizonim, t'ju mblidhim her pas here, t'ju këshillonim, nëse keni nevojë për këshillim apo për rekomandim, un kam planuar që të shkruaj personalisht rekomandimin për secilin prej jush, duke theksuar që do jenë me fat ata që do ju marrin me punë afatgjatë. Ky program praktikesh, sipas kryebashkiakut, nuk është vetëm një mundësi për të patur një përvojë pune, por dhe një mënyrë për të parë si punon bashkia e Tiranës. Besoj që kur bashkohesh me ekipin e skuadrës Tiranës, ti ke zgjedhur që të lësh shkallët e arenës, të lësh shkallët e stadiumit, të lësh kafenet dhe logjet e muhabetit ku të gjithë duken sikur janë gjithologë. Dhe të futesh në arenë, të futesh në fushë, të zbresësh aty ku realisht bëhet betejë, ku realisht merret vendimi, ku realisht caktohet mënyra se si do marrë drejtim ky qytet. Si një nga iniciatorët e nismës për realizimin e praktikave të punës në institucionet publike dhe private, prishte e ministër i mirëqenies sociale, Veliaj inkurajoi dhe bashkitë e tjera që ta mbështesin si projekt.